Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të ekendshëm, Luiz Eli e ka marrë me shumë pozitivitet dhe humor imitimin e ti në Portokalli. Duke qenë një figur publike shumë e dashur dhe shpesh në qendër të vëmendjes, Luizi ka treguar që ka aftësin të qesh me veten dhe ta vlerësoj komedin. A i ka reaguar në mënyrë sportive ndaj imitimit të ti, duke e parë si një shenjë të popularitetit që ka arritur. Kjo qasje pozitive ka forcuar edhe më shumë lidhjen e tij me fansat, të cilët e duan për karakterin e tij të hapur dhe të thjeshtë. Luiz Eli ka shprehur mirënjohjen e tij të thellë ndaj fansave për mbështetjen e pandërprerë që i kanë dhënë gjatë gjithë rrugëtimit të tij. Sidomos pas suksesit të arritur pas Big Brother VIP. Ai ka falendëruar publikisht adhuruesit e tij për dashurinë dhe për kushtimin që kanë treguar në çdo hap të karrierës së tij, si në muzikë ashtu edhe në projekte të tjera. Luizi vlerëson që besnikëria e fansave ka qenë një burim i madh motivimi për të dhe gjithmonë përpiqet të tregoj mirënjohje nëpërmjet performancave dhe angazhimeve të tij publike. Luiz Eli ka ndarë së fundmi emocionet rreth projekteve të tij të reja muzikore, duke treguar se është i përqendruar në krijimin e këngëve që do të kapin interesin e publikut. Ai ka theksuar se do të sjellë disa bashkëpunime të veçanta dhe këngë të reja që do të tregojnë një anë tjetër të talentit të tij artistik. Luizi është shprehur se muzika është pasioni i tij kryesor dhe synon të vazhdojë të krijojë hite që lidhen me jetën e tij personale dhe eksperiencat që ka përjetuar. Fansat presin me padurim këngët e reja të tij, të cilat pritën të dalin së shpejti. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.